de situata mi și du mai discutu pe să dia tu eta discutare. What? Ce situată mi? E di që është thjesht në kuadrë shaka e, po... Së doja të më ndikon të mua në gjërat jashtë. Si shqipat. Nga kushtën dhe dhe? Ose në qekë që të bëndu? Se din që se duhet ta diskutoj, sepse nuk du t'jap shumë rëndësi, sepse di që është thjesht në kuadrin e shakas, kupton, po nga që unë jam person që analizoj shumë gjërat edhe nuk duaj që të më ndikoj mua. Fajnë, kush është Gloria, Baby G, Denisi, Qiljeta, këta në zhjurë. Denisi. Ka të thënë i lafë në gjithë? Jo, jo, jo të keqë, jo. Më të gjithë keqë. A, po të ka bërë shaka, po e di që shaka? Po, e di që shaka, se e njofë shumë mirë Denisin në dhe se si është. Nuk më ndoj që skepse ta, nuk e di se që ka ndollë, që e qetsuat, po më ndoj që skepse ta vrashë më njëzë. Unë kam bërë shaka 20 herë më të rënda me ty edhe si mërzitur, pëse duhet edhe. Jo, nuk është se ka bërë... Në thëmë, nuk janë se shaka që bënë ti më mua. Në thëmë, në di që aje e thotë ti është në kuadrën e shakas që aje gjëja nuk është e vërtet, si gjëra që thotë Denisi gjithmonë, kupton. Po ti është të dhe në një lloj pozite, që ti nuk e di se si interpretohet nga jashtë, kupton. Po, shko diskutoj... Jo, jo, dhe... Unë ja thash pa ka shumë, kuptam. Thjesht nga që unë nuk jam marrë... Jam marrë gjithmonë në shaka gjërat që thotë se e kam gjanë, si njëri. Po në të gjithë e kemi gjanë e tjetërin, po në qofë se të... Ka shqetsuar, thua ja, s'ka në gjë, se besoj ta ketë pasur me... Nuk më do më ndë se e ka pasur. Po së është Denisi që të bëjnë gjërat me... Për të ullur ose tendencioz, ose që e ka menduar për para. Nuk besoj.